ka nisur të hedh valle me mashtrime. Berisha lëshon akuzat të forta dhe thirrjen urgjente për gazetarët kriminale. Vetëm 60.000 euro thesari shtetit ka distribuar për tërmetin. Ish lideri historik i Partisë Demokratike, Sali Berisha, ka kritikuar ashpër kryeministrin Edi Rama, ndërsa thotë se ky i fundit ka nisur të hedh valle me mashtrime mbi fatkeqësinë e tërmetit të 26 nëntorit. Ai thotë se qeveria ka vënë në dispozicion vetëm 60.000 euro për këtë fatkeqësi. Ja dhe postimi Berishës. Edvin Mafia hedh valle me mashtrime mbi fatkeqësinë e të goditurve nga tërmeti. Kriminale, vetëm 60.000 euro. Thesari shtetit ka distribuar për fatkeqësinë natyrore të tërmetit. Të dashur miq, njeriu që tallet me fatkeqësinë, viktimat dhe mjerimin e qindra dhe mijëra familjeve shqiptare, që në dy javë ka shpenzuar nga buxheti i shtetit vetëm 7 milion lek për dëmshpërblimin e viktimave, disa me 1 milion lek të vjetra, vetëm me 120.000 lek brez duke hedhur valle me gënjeshtra dhe mashtrimet çdo ditë. Kështu, pasi procesi vlerësimi të ndërtesave për shkak të numrit tepër të kufizuar të ekspertëve që ka angazhuar ecën me ritme breshke dhe sot janë me mira ndërtesa që nuk i ka kontrolluar njeri. Dy net më parë, Edvin Mafia deklaroi se ka angazhuar fiks 500 ekspert për vlerësimin e tyre, pra numrin e ekspertëve që rekomandoi për mobilizim kryetari i Partisë Demokratike para 10 vitesh. Për fat të keq, mediat qeveritare pas një verifikim, si njeriu që hasa punin për djath, apo që zduan t'ju shesin bukvalët e padronit të tyre si të vërtetat qytetarve, vrapuan të shpërndajnë lajmin e rënd. U bëj thirrje gazetarve të kërkojnë listën e ekspertëve të angazhuar dhe do ta gjeni se ajo është një rend cinike, të cilën Edvin Droga mashtron qytetarët dhe helmon tregun mediatik. Dënoj me ashpërsin më të madhe mashtrimet e papërgjeshme të Edvin Kristaq Ramës, mungesën e fondit fillestar të marrë me VKM nga fondi rezervave i qeverisë për nevojat më imediate të fatkeqësisë, dhe ju bëj thirrje qytetarëve të ngrihemi kundër njeriu që hedh valle me mashtrime në kurisë të njerëzve fatkeqinj dhe të hedhin në koshin e plerave një minutë më parë Edvin Mafien dhe narko qeverinë e tij.